Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 355 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat, si pas Ministrisë të Shëndetsis, janë konfirmuar 61 raste pozitive. Situata në spitalin infektiv është rënduar edhe të shtunën. Dy pacient kanë humbër jetën nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Një 59 veqare nga lushnja me insuficiencë renale kronike dhe disa së mundet të tjera bashkë qëqruese, dhe një pacient 77 veqare nga vlora, i cili Vuante nga hipertensioni që trajtojë për 10 ditësh në terapi intensive, nuk kanë mundur të mbjetojnë pavarësisht mjekimit intensiv dhe përpjekjeve të stafit mjekësor. Gjatë 24 orëve të fundit vion të ketështrimën në spitalin infektiv ose si që njët ndryshe COVID-1. Janë përkatësisht 81 pacientë të ciljet përmarin trajtim në këtë spital ku 12 tyre janë në terapi intensive dhe 2 të tjerë në gjëndjet të intubuar. Në vendin ton, aktualisht janë 931 persona aktiv me COVID-19 kresisht në qarqet Tiran, Shkoder, Durës. Shpërndarja geografike e rasteve është 12 të prekur në Tiran, 11 në Vlorë, 7 në Durës, nga 5 raste në Kukës dhe Divjak, nga 3 raste në Pukë, Korç, Kurbin, 2 në Kruj dhe një rast përkatësisht në Shkoder, Fier, Lejsh, Has, Mirdit, Kamëz, Sarand, Fusharës, Selenic dhe Belsh. Lajmi i mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 28 qytetarë duke quar në 1326 numërin e të shëruarve që nga filimi i epidemisë.